E mo, e mbyllim tha, jo, tash ikim tha. E la e mbylli. E mo, tash i këta duhet të rinë aty. Pitho vre nos pis. Këta duhet të rinë aty tani. Mo le se na lodhën, varja. Jo, na lodhën. Tash i këta ku do venë, mo gazi këta tani, sa është ora 12:20? Tani e kanë pirë kafen, tani do venë të hanë bukë këta në ndonjë restorant të mirë. Po ja qitën nenën fare. Po gjynah populli demokrat për zotin e madh. Po për zotin e madh, mo. Tani këta, e o rini aty, e rini aty. E lili. Që është mbyllur seanca dhe seanca e radhës do të lajmërohet pra nga zyra e kuvendit. Hajde, hajde, seancë 10 minuta. Edhe kalendari për këto javë të punimeve të kuvendit të Shqipërisë. Do dilni jo, po që do dilni, do dilni juve. Do dilni jo, po do dilni jo, do dilni. Pra në muajin shtator, çka do të thotë se kuvendi do të vijojë deri më 9 korrik. Po të isha unë nuk dilnja për zotin. Nuk dilnja po të isha unë. Jashtë ambienteve të kuvendit për mediat e ndjek. Për zotin e madh. Tashi doli jashtë. Eh, më doktor, më doktor. Tashi doli jashtë. Në një bodrum të mafjes. Parlamenti nuk respekton asnjë rregull. E jo, prandaj duhet të rini aty brenda, që s'e respekton asnjë rregull. Parlamenti përdoret E, si një dyqan privat e, i partisë së krimit e, dhe kjo ishte një seancë ndër më të turpshme. e. Po pse nuk qëndruat aty të tregoni burra? Farset e Pse dolët më doktor? të pa precedent. Në vend që qytetar Na lodhët më, për zotin na lodhët më. Po na lodhët më, ore. Po na lodhët më, po kaq. Po dhe ku, po kaq talli bythe. Unë së kuptoj fare më, të dalë ajo Spiropali të tallë bythën. Këta janë bathin brenda disa minutave. Jo, janë bathët dhe juve, jo vetëm ata. E. Dhe janë E, po dhe juve janë bathët. në parlament si që pati. Ishte shumë e drejtë që në parlament të vinë. Ore, se nuk dendet aty, mo, të vini dignitetin, mo. Po ata po tallen me popullin demokrat, mo, doktor. Po çfarë bet, mo, 10 minuta seancë tani dhe i këto. Shërbëtor të tyre. Po e, po të kemi dëgjuar më nga 5 herë në ditë, vlla. I di përmendi sa do thuash. Po vepra, mo, doktor. Garantoj shqiptar. Po çfarë na garanton, mo, bith? Vendosmërinë e palkundur të opozitës. E, aman tani, aman. Aman tani mos, doktor. Aman, doktor, të lutem. Faleminderit. Kaqo, ike. Faleminderit, vlla. Duke i çfarë pyetje keni? Sa po do po. A jemi në një orë një gjysmë të zyra? Po. Ka gjëra. Po. Partia Socialiste sot e ndërprer seancën sigurisht me forcën e kartonave ku kanë Po. 104 vota. Po. E mendoni se çfarë do të ndodhë në shtator kur kanë 83 E. E, do tallen. Një lloj, pa një vot ka gjithsej. Si jo? Ata janë një. Si janë një? Ore që do bëni, po të thot ai gazetari, tamam po të thot ore. Nuk janë deputet ata, janë, domethënë, janë përfaqësues të një farse të shëmtuar. Po si do bëjmë ne, mo, po miri ata nuk janë deputet, po ne, si do t'i viralli populli demokrat? Do përcaktohet, do përcaktohet. Të gjitha format e qëndresës janë të pranueshme. Po e, kishit bërë, çfarë? Jo, sot me drejtues politik kemi drejt çështje krejtësisht teknike. Kanë bëjnë thjesht me disa Jo, nuk ka problemi sot ka e gjitha takimi është lidhur me finalizimin sa më shpejt të raportit. Miru pafshi. Po, qa na bet kështu bre? Po qa miru pafshi, mo qa miru pafshi. Mirë ne, mo pale. Ore mirë ne, varja tani. Pasi rreth orës 13:30 zoti Berisha ka lajmëruar një konferencë shtypi me gazetarët nga selia e Partisë Demokratike. Nuk ka zgjatur shumë kuvendi, shohim. E mo, i këto. Iku, ja, iku Bardhi. Ike o. Ike o, qori mutit, ikni, ikni, ulni kokën e ikni aty. E, are, se na, po i... Temën e semës, tërë natën s'kam fjetur o pi semës. E më vinë ta këtu, tani këtu, e më, qa të thuash o bir? Qa të thuash o bir? Mirë demokratët, mirë populli demokrat. Tani ikën, ta kupton o ta, thot ajo telefon, ku do ta lemo? Ku do pim kafe, ku do ham drekën, ju plasi kari atyre për neve. E, e, karin pi. Mirë ne, o i, o i, o i, mirë ne. Mirë ne, o, mirë ne. Mirë, mirë ne me këta. Mirë ne, mo. Mirë ne, o, për zotin. S'ka një qik, s'ka një qik sejtër këta, mo, karakter. Po gjynah mo të përfaqësojnë këtë popull demokrat njërë. Gjynah mo, po kanë këta, mo. E pe apo jo, jo, mbylli ajo, ik pidhuni, tha. Tani, 4 vit kështu do bëjnë këta tani. Të kështu do bëhet, o. Kështu do vazhdojmë ne, turp i zotit, o. Turp, turp, se s'u vjen turp, mo. Kanë se këta, mo. Nese, nese, po e mbyll tani do pinë cigare të vajtoje. Apo t'ulen, apo t'ulen me ta pimë cigare bashkë. Po ja qa ta pim, aj ta pim, po kot. Ja ta pim cigare bashkë. Po si i bëhet o bir, e mo e patë. E mo e patë. Si i bëhet tani? Po të isha deputet bre, për shpirt të nënës, për të më vdesin fëmijët, që do do ndisha i indinjuar që do më vidhnin votën dhe do dhe do sakrifikonja aty. Do sakrifikonja për veten edhe edhe për demokratët. Për Zotin e Madh. Edhe për për, për popullin demokrat. Nuk di. Nuk di. Nuk di çfarë të them tani. Nuk di çfarë. Mirë, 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 mirë populli demokrat. Mirë populli. Mirë populli demokrat. Mirë. Na be gjaku uj, moja qifsha, rob. Na be gjaku uj, moja qifsha. Pëvre, po nuk.